Përshëndetje nxënës të dashur. Un jam mësuesja Valdrin. Sot në lëndën e matematikës për klasën e dytë do të mësojmë përgjatësinë e objekteve, më i gjatë, më i shkurtër, po aq. Nxënës të dashur, kjo njësi nuk gjendet në libër. Andaj ju duhet të përqendroheni që t'i shohim shembujt në vijim. Çka është e rëndësishme për rezultat të nxënit? Është sepse duhet të krahasojmë objektet sipas gjatësisë duke përdorur shprehjet më i gjatë, më i shkurtër, po aq. Në fotografi shihet se i kemi disa drunj ose pem. Të shohim dy drunjet e parë. Shikoni vijën këtu, sa janë të gjatë. Nga kjo, cili prej drunjve është më i gjati? Druri i tretë është më i gjati nga të gjithë drunjet tjerë. Po më i shkurti, shikoni vijën këtu, druri më i shkurt është druri i katërt. Po tani t'i analizojmë dy drunjet e parë. Si është gjatësia e tyre? Pra, druri i parë është po aq i gjatë sa druri i dytë. Gjithashtu, druri i dytë është po aq i gjatë sa druri i parë. Shkojmë me shembullin e radhës. Shikoni fëmijët. Vlera, Leka, Lisi dhe Jeta. Cili nga fëmijët është më i gjati? Lisi është më i gjati. Po pak më i shkurtër se Lisi, kush është? Pra, më i shkurtër se Lisi është Vlera. Analizojmë fëmijët, Lekën dhe Jetën. Këta janë më të shkurtërit apo jo? Por, gjatësia e tyre është e barabartë. Pra, Leka është po aq i gjatë sa Jeta dhe Jeta është po aq e gjatë sa Leka. Vazhdojmë me shembullin e radhës. Këtu i kemi disa shkopenjë. Tani ne do t'i krahasojmë shkopenjt me lapsin e koq që e shihni në ekran. Cilt shkopenjë janë më të gjatë se lapsi i koq? Po e vëreni? Po shihet që shkopenjt në pjesën e parë janë më të gjatë se lapsi. Po cilt shkopenjë janë më të shkurtër se lapsi i koq? Po e shihni, apo jo? Shkopenjt në pjesën e dytë janë më të shkurtër se lapsi i koq. Po shkopenjt në pjesën e tretë, çfarë po mendoni? Këta shkopenjë janë po aq të gjatë sa lapsi. Krahasojmë gjatësinë e trenave. Ja, shikoni. Pjesa e parë është lokomotiva, apo jo? Ndërsa në pjesën tjetër i kemi vagonët. Sa vagon ka treni i parë? Treni i parë ka 4 vagon. Po treni i dytë? Treni i dytë ka 2 vagon. Çfarë po mendoni ju nxënës? Cili tren është më i gjatë në fotografinë që ju po e shihni, i pari apo i dyti? Është treni i parë. Po për sa vagon është më i gjatë treni i parë se treni i dytë?
për dy vagon. Pra, treni i dytë është më i shkurtër se treni i parë për dy vagon. Gjithashtu edhe treni i parë është më i gjatë se treni i dytë për dy vagon. Nëse ne trenit të dytë i ashtojmë edhe dy vagon, çfarë bëhet? Atëherë bëhen të barabartë për nga gjatësia. Pra, treni i parë dhe treni i dytë janë të barabartë me nga 4 vagon. Kështu që treni i parë është po aq i gjatë sa i dyti. Dhe treni i dytë është po aq i gjatë sa treni i parë. Krahasojmë gjatësinë e lapsave. Shikoni, këtu kemi lapsa me gjatësi të ndryshme. Çfarë mendoni nxënës? Cili është lapsi më i gjatë? Cilin po mendoni që është lapsi më i gjatë? Lapsi i verdhë. Po pra, lapsi i verdhë është më i gjati nga të gjithë lapsat që po i shohim në ekran. Po cili është lapsi më i shkurtër? Besoj e gjetët. Është lapsi i kaltër. Lapsi më i shkurtër nga të gjithë lapsat tjerë. Po çfarë mendoni? Cilt lapsa kanë gjatësi të barabartë? I gjetët? Lapsi i kuq dhe lapsi i kaftë. Pra lapsi i kuq është po aq i gjatë sa lapsi i kaftë dhe lapsi i kaftë është po aq i gjatë sa lapsi i kuq. E tani, do të krahasojmë gjatësin e shputës së këmbëve dhe këpucëve. Marim shembul, sikur kjo shput është e babajt, kjo shput është e nënës dhe kjo shput e këmbës është e fëmijës. Cila nga shputat e këmbëve është më e gjata? Shikoni, shputa e babajt është më e gjata, po pak më e shkurtër. Shputa e nënës, pra, është më e shkurtër se shputa e babait. Po më e shkurtër nga të gjitha, është shputa e fëmijës. Tani t'i analizojmë edhe këpucët. Ja si duken, këpuca e babait, e nënës dhe e fëmijës. Më e gjata e babait, pak më e shkurtër e nënës dhe më e shkurtëra e fëmijës. A e keni ditur se fëmijët e moshës tuaj, pra mosha 7 deri në 8 vjeç, mund ta kenë numrin e shputës së këmbës 31 deri në 33. Kështu që nëse numri i shputës së këmbës është 31 deri në 33, atëherë mund të jetë 18 cm deri në 20 cm e gjatë. E tani, për detyrë shtëpie, çfarë do të bëni për detyrë shtëpie? Ju do të merrni fletë të bardha. Do të bëni matjen e shputës së këmbës tuaj dhe të ndonjë antari të familjes tuaj. Më pas, ju do të bëni krahasimin e shputave të këmbës të juajën me të antarëve të familjes suaj. Mos harroni nxënës, detyrat dorëzohen në formë elektronike te mësuesja e klasës. Miru pafshim, nxënës!